Një person i panjohur mbrëm në orët e vona të natës ka stërpikur me një material të panjohur ndërtesën prapa meje. Banorët e ndërtesës të cilët nuk donin të prononcohenin para kamerave, thanë se materiali i stërpikur nuk ishte ngjyrë, por ishte diçka e padukshme, domethënë pa ngjyrë. Ata më njëherë kanë vepruar duke e fshirë të gjithë materialin dhe duke e larë derën hyrëse në të cilën ka stërpikur personin o fjalë, e me këtë rast kanë penguar edhe veprimin një policisë e cila nuk ka mundur të bëj inspektim konkret në vendin e ngjarjes. Një person i cili duke u bazuar në video shihet se është i gjinisë mashkullore është filmuar mbrëm nga kamerat e sigurisë duke bërë veprime të pazakonta në përhyrjen e bloqeve të banimit. Në pamjet e publikuara shihet një burrë që spërkat hyrjet e banesave me një substancë të panjohur. Banorët shprehen shqetësuar, ndërsa sipas përshkrimit të videos, spërkatja ka ndodhur mbrëm në orën 19:30 minuta në një blok banimi shumë afër qendrës së Titovës. Rasti është paraqitur edhe në polici. Në atë godinë jetojnë rreth 300 persona, ndërsa pas videos është dezinfektuar dera e hyrjes. Sipas tyre, i panjohuri këtë veprim e ka bërë edhe më herët. Mbrëmjen e djeshme në orën 21:55 minuta personi SP 37 vjeç nga Tetova në sektorin për punë të brendshme Tetovë. Ka raportuar se rreth orës 19, një person i panjohur me mjet të panjohur, me shumë gjasë me spërkatës, ka spërkatur derën e përparme të një ndërtese banimi në rrugën Boris Kidriç në Tetovë, dhe pasi e ka vërejtur një person tjetër banues në këtë ndërtesë, është larguar me shpejtësi nga vendi. Po merren masa për identifikimin e autorit dhe zbardhjen e çështjes, informojnë nga sektori për punë të brendshme në Tetov. Me këtë veprim, qytetarët në përjetet sociale kanë shprehur shqetësimin e tyre duke komentuar për rrezikshmërinë që haset në banesat kolektive në qytetin e Tetovës.